Kryetari i Bashkisë Tiranës Erjon Veliaj merr pjesë në prezantimin e pjesëmarrësve të Tirana Digital Nomad Festival e ndjekim. Gjë e bukur kur i kryetar bashkisë në një qytet që ndryshon, që gjithmonë është vend të reja që s'ke parë përpara dhe shikon se sa shumë njerëz si përmarrësh, kush e menaxhon këtë hapësirë këtu, bravo i qoftë. Edhe kam përshtypjen që është një hapësirë co-working, do thotë që një hapësirë që i përshtatet një mënyrë e tretë të bërit punës, ku nuk ke një punë në një vend fikse me një GPS, pra me një lokacion të paracaktuar nga tjerët që të kanë marrë në punë, edhe për më tepër një hapësirë ku qartësi, fleksibiliteti është mënyra se si funksionon modus operandi, kupton, mënyra se funksionon ambienti. Kështu shumë faleminderit për mikpritjen. Edhe jam sot shumë i lumtur që me këtë konferencë shtypi të parë ne po lançojmë atë që duam të kthehet në fakt një traditës. Falenderoj ty dhe gjithë skuadrën tënde që je organizuar, sepse 7 vitën përpara kur ne filluam menaxhimin e këtij qyteti, askush nuk e mendonte që Tirana mund të ishte një hapësirë ku shokë si Granti apo të tjerë që na janë bashkuar rrugës do e shikonin si hapësirën e një nomadizmi digital, pra një hapësire ku ti vjen me kompjuterin tënd, me rrjetin tënd, me dijet e tua dhe praktikisht hedh rrënjë në një komunitet që nuk është as vendi i yt i lindjes, as nuk e rritur në një vend tjetër duke thënë oh, kur do të jetë dita që unë do të transformojmë Shqipëri, po është një vendim sa impromptu, pra sa prej pasionit, aq edhe prej vizionit. Edhe unë besoj që sot ka ardhur koha që ne ta menaxhojmë pak të energji. Të gjithë ne jemi shpirtra të lirë dhe mundohemi që të përdorim kreativitetin tonë për të ecur përpara, por unë besoj që një nga arsyet pse kombet, edhe kombet më kreative, kanë qeveri, kanë bashki, është se si të munden t'i kenë këto energji të përbashkëta. Dhe ne duam sot bashkojmë këto energji, pra energjinë e atyre që janë, le të themi, pjesa më kreative e shoqërisë, atyre që janë sipërmarrës, të atyre që kanë filluar startupet e tyre, të atyre që po punojnë me teknologjinë. Dhe si mund ta bashkojmë këtë me çfarë mund të ofrojmë ne? Fjala vjen, nëse ne i heqim disa nga rregullat tonë për rezidencën, për vizat 90 ditore, bëhet kjo më lehtë që dikush të shqyrtojë Shqipërinë si një edhe Tiranën si një hapësirë për të qenë një nomad digital për të jetuar këtu një vit, 2 vjet, 3 vjet. Edhe ajo që kuptuam nga pandemia është se si mund t'i kthejmë tragjeditë. Pandemia ishte një tragjedi. Ne në Bashkinë e Tiranës kemi përcjell shumë kolegë për cilët jemi akoma zemërthyer sot. Po në këtë tragjedi të madhe ka disa gjëra që ne mund të bëjmë ndryshe, siç ishte puna në distancë ose siç ishte puna, le të themi, me sisteme digjitale që nuk ka nevojë për trupa fizik të jenë të gozhduar pas një tavoline, pas një tryeze. Pastaj kur mendon një gjë tjetër, në një qytet si Tirana ku metri katror, sidomos këtu ku jemi tani, metri katror ka shkuar 3-4000 euro. Dhe unë jo vetëm se kam kompleks, unë jam krenar për këtë punë, sepse them qytetet që i rritet vlera, do të thotë që bishkojnë punët mirë. Një qytet që është mbushur me plera dhe një qytet që nuk funksionon asgjë, që s'ka asnjë aktivitet dhe bie vlera e pronës, do të thotë që artazi ka një dramë. Pra nëse do zgjedh mes dyjave, më mirë të përballojmë rritjen e vlerës qytetit sesa uljen. Po puna moderne e vitit 2022-2023 ja vlen të harxhoj 2000 euro për metër katror të një tavoline të njeriu që rigozhduar, i cili mund ta bëjë këtë punë nga kudo. Kështu që besoj që ka shumë pyetje, edhe ka shumë mënyra se si vendi ynë mund të jetë atraktiv. Ka shumë njerëz që më pyesin cili është vizioni për Tiranë. Edhe kur të pyet një gazetar i madh, Financial Times apo New York Times, e me gjasë për që ti thua, po ne do ta bëjmë këtë si Vienën e re ose Londrën e re ose New Yorkun e ri. Është oksimoron, pra nuk mund të ndërtosh një qytet të ri të vjetër. You cannot build an old new city. Domethënë nuk bëhemi dot në as Athina as Roma, thjesht sepse jemi një qytet i ri. Po mund të bëhemi në Tel Aviv, mund të jemi në një miks i mirë mes dramës edhe kreativitetit, edhe ky vend që artisti ka pasur hapësirat e kohët e veta dramatike, po ka pasur dhe ashtu gjithashtu shumë kreativitet. Edhe unë besoj ndonjëherë që kombet ose vende që punojnë në trysni prodhojnë gjithmonë ide inovatore se si mund të ecet përpara dhe se si mund të mbijetohet. Ne jemi survivors, ne jemi mbijetues nga e kaluara që tani që po viktuosa apo takova CEO-n e kompanisë hungareze që bleu Alp Telekomin. Edhe ai shkreti, ishte takimi i parë, po mundonim me kortezi dhe thash, e vetme që unë mbaj mend i vogël nga Hungaria ishin pulat hungareze. Ne ishim aq të varfër sa që kur vinte kamioni me pula të ngrira, që mund të kishin edhe 300 vjet që ishin therrë, nuk e di këtë. Por për ne ishte aksesin perëndim, sepse ti shkoje një pulë hungareze të ngrirë me atë trikolorin hungareze dhe ishte një gjë që të vinte nga jashtëtetit, nga perëndimi, nga bota. E sot vendi që ishte Korea e Veriut,
Tirana ishte Pyongyangu i asaj periudhe, krejt papritur sot një nga vendet më të hapura. Po bisedoni me kryetarin e kuvendit të Italisë, edhe për kurtërzi, thash Roberto Fico, oj, thash kjo duhet të jetë hera e parë në Tiranë. Eta është hera pash zyrtare, thash, unë kam marrë një 25 herë tjera. Dhe pastaj pash gjatë verës që i kishin kapur paparacit, edhe një 4-5 herë tjera. Dhe ai tha, gruaja dhe unë tha, bëm një llogari, na kushton tha 100 euro taksia të dalësh nga Milano. Kush ka marr taksin nga Milano Malpensa në qytet, di që aq është. Ndërkohë kushton 20 euro të vish në Tiranë. 50-60 euro të jetosh në një trishë në një hotel me spa dhe me gjithë mirat, të hash si në Itali, të pish si në Itali me 1/3 të çmimit. Kështu që ne kemi këto soundbites, pra kemi disa gjëra që i kemi shumë të mira, por unë besoj që misioni i kësaj konference dhe këtij festivali Digitalve Nomadësh ti bashkojmë të gjitha këto. Pra dhe çfarë lehtësirash mund të japim me anën ligjore dhe me anën e rezidencës edhe liberalizimin e ardhjes në Shqipëri, edhe çfarë lehtësirash mund të japim me këto hapësira fantastike si vendi ku jemi sot me co-working space, edhe lehtësirat e tjera fiskale. Unë nuk dija për gjyqin e tuaj, unë nuk dija asnjë fjalë italisht për para 7 vitesh. Sot flas relativisht mirë se ka 25.000 italianë që jetojnë në Tiranë, sepse taksat në Itali janë 60%. Duhet të flasim pra besoj gjatë konferencës edhe për sistemin ton financiar. Dhe në momentin që dikush merr një vendim dhe thotë, "Ej, unë kam laptopin tim, dijet e mia, kodoj, ku mund të shkoj? Pse duhet të jetë Shqipëria ose Tirana vendi i parë?" Për arsye të klimës, për arsye të ushqimit, për arsye të aksesit dhe le themi lidhjes me botën që ka aeroporti i Tiranës edhe porti i Durrësit, për lehtësirat financiare, ku maksimumi i taksave tona pra profit tax është 15%, dhe ndërkohë vetëm në anën tjetër të Adriatikut është 58 dhe 59%, dhe unë besoj që në qoftë se ky festival dhe kjo konferencë është si ajo fija e padukshme që i lidh të gjitha këto historitë e fragmentuara në një prall, dhe një prall në nivelin naiv të fjalës, po një prall, jo një fairy tale, po një story, pra një tregim të mirë të asaj që ne mund të ofrojmë, unë besoj që ne kemi gjithë potencialin ta kthejmë këtë në një histori suksesi. Ndaj dhe edhe pse unë fizikisht do jem në lëvizje, kam shumë shpresa dhe është një nga Tirana ka pasur 1000 aktivitete këtë vit. Festivali Sunny Hill i Dua Lipës, Rita Ora sa u largua, javën tjetër vjen LP, sot po flisim me Three Doors Down. Këtu në anën tjetër të murit kishim Conference League të UEFA-s, edhe kur pam që në Sevilla njerëzit s'kishin ujë për të pirë dhe u bë skandal. Kurse në Paris 15.000 huligan hyn pa bileta, i thash vetes ne nuk kemi aq keq. Ne thjesht duhet kemi pak vetbesim, s'pari mos çajm veten tonë dhe të jemi ne agent marketingu të Shqipërisë, të Tiranës, se po s'fole mirë ti për gjën tënde, kush do flasi, dhe së dyti të rekrutojmë gjithë këtë skuadër këtu, qartazi me njerëz që e dinë si bëhet kjo punë, edhe që mund të jenë pjesë e një kori avokatie për Shqipërinë dhe për Tiranën. Ndaj edhe unë besoj fort që nëse kjo ngjarje, ky aktivitet, ky festival prodhon këtë fabul, pra prodhon këtë tregim të asaj që ne kemi mbritur dhe të faktit që jo çdo gjë është perfekte. Kur mbaj mend kandidimin për të qenit kryeqyteti europian i rinisë, shumë qytete thoshin duhet të fitoj qyteti im se ne jemi perfekt. Autobusi vjen në orar, në gjërat funksionojnë me një bioritëm mbreslënës dhe një disiplinë të jashtëzakonshme. Dhe në fakt pashë që kishte shumë konkurrencë ka jo fushë. Dhe qasja jonë ishte e di çfarë, ne nuk kemi fare perfekt. Ne në fakt jemi autentik, ne kemi një ka një problem me internetin, po ndiqni kryetarin e Bashkisë Tiranës Erjon Veliaj merr pjesë në prezantimin e pjesëmarrësve të Tirana Digital Nomad Festival. Rikthehemi Tiranës, edhe ndoshta këto imperfeksionet tona na bëjnë autentik. Edhe unë them që kjo është fjala kyçi, ne jemi autentik. Dhe nuk duhet shitemi për diçka që s'jemi, duhet i pranojmë të gjitha problematikat tona dhe betejat që ne po bëjmë për të çuar këtë vend përpara. Ne filluam në 100 shkolla tona kodimin, scratch për gjithë kalamajt në klasë të parë. Dhe në fakt sot këtë e ka bërë vetëm Tirana dhe Stokholmi, që kanë filluar kodimin që në klasë të parë.
sa po kemi lidur një marrëveshje me Intel dhe 7 gjimnazet tona do futen në artificial intelligence. Dhe unë besoj që ne nuk do bëjmë dot kur BMW, Audi, Mercedes, pra ne humbëm revolucionin industrial, prej pulave hungareze nga ku e filluam këtë punë, por ama ne mund të bëjmë një jump, edhe ne mund të bëjmë tamam atë që quhet kërcimi bretkotës, një leapfrog për atë që është sot, ku është sot bota. Ne të gjithë këtu, kush është shqiptar, është rritur nga nëna që kanë qepur këpucë në fasoneri, nëse nuk vini nga e familje, le themi, e pasur e qytetit. Kështu që për gjitha këto arsye, vitet 90 ishin vitet e fasonerive, vitet 2000 ishin vitet e call centrave, ku alo, çao, dhe çdo njerëz që flet gjuhëtuaja në Shqipëri, prej vendit vogël kemi mësuar gjuhëtuaja, po vitet 2020-2030 nuk mund të jenë më as të fasonerisë, as të call centrave. Vitet që vim tani duhet të jenë vitet e data centrave, dhe vitet ku ne bëjmë vërtet një hop të madh cilësor. Edhe unë besoj që në memorien time të shkurtër, të viteve të fundit, 20 viteve të fundit në Shqipëri, nuk ka pasur kur kaq konvergjencë të gjithë tyre energjive. Qeveria qendrore dhe kryeministri, qeveria lokale dhe bashkiakët, aktivistë që kanë sjellë këtu, vetëm fakti që ne tek piramida, edhe që është ndoshta metafora më e bukur e transformimit të Shqipërisë. Ne kalojmë nga një mazoleum për diktatorin, që pastaj u kthye në një muzeum, që pastaj u kthye në një disco a la Berlin, që pastaj u kthye në një rrëshqitse të madhe për gjithë gjinset tona të fëmijërisë, që pastaj u kthye në një panair librash, që pastaj përfundoi baza e NATO-s ose shtabi i NATO-s gjatë luftës në Kosovë. Edhe në fund fare u kthye në një minierë mermeri ku njerëzit thjesht merrnin gurët dhe sot po ky është tradicioni, se në fakt piramida është fabula edhe e jetës tonë. Pra tregon të gjithë lëkurat që kemi ndruar teksa kemi mbritur, te kjo që do jetë le të themi zhgualli finali i piramidës, ku ne duam që si në lëkurë, si nën lëkurë dhe si përreth të kemi ato dhomzat tona të IT-së, teknologjisë informacionit, kodimit, mekatronikës, robotikës. Unë besoj që vetëm historia asaj ndërtese tregon pak tranzicione. Ndaj edhe me Zipres, për sa kohë që ne kemi përkushtuar si qeveria, si bashkia, financat tona, copat tona më ndaja të pronësisë të real estate-it, siç është piramida dhe hapësira të tjera siç është stadiumi, në këtë kaos, unë them që ne tani jemi tamam në atë që quhet tipping point, pra pika e kthesës. Edhe shpresoj shumë mesme dhe gjithë kur them ty gjithë kolegët që kanë punuar, që vërtet kjo do jetë tipping point, pra pika ku ne kthejmë dhe ku realisht nisim një trend të një Tirane që nuk dalet për të qenë ndoshta jo një qytet i ri i vjetër, po një qytet autentik me shumë dramë që s'na mungon, po edhe me shumë inovacion që pa dyshim është pjesë e fermentit tonë. Kështu që ju falenderoj shumë, ju uroj shumë sukses, të gjitha aktivitetet do të jenë tek Shesha Italia në Mosgaboj, kështu që një thirrje për të gjithë ato mendit e bukura që kemi në Tiranë apo edhe në qytete tjera, që të na bashkojnë, sepse jam i sigurt tek njëri nga speakerat ose do gjendë diçka që i frymëzon, ose do gjetë partnerin e ardhshëm në biznes. Kështu që për gjithë të arsye me Zipres që këtë javë ta kthejmë realisht Tiranën në kryeqytetin digital të Ballkanit, edhe të gjithë atyre që kanë dhënë një dorë, qoftë nga Esme dhe stafi që është marrë që nga fillimi apo deri tek personi i fundit që do vi me karrige dhe me mikrofonët për të ndihmuar, një faleminderit dhe një mirënjohje shumë të madhe. Shumë faleminderit. Din Kuçel. Me pyesin çdo ditë çfarë punë bëj dhe nuk disit përgjigje. Ju ndoqët fjalë në kryetarit të Bashkisë Tiranës Erjon Veliaj në këtë ceremoni, një hapësirë publicitare, do të themi me edicionin e lajmeve.